Atëherë taksi shtu poshtë i shkreti që po më pret, por thash për para të tërgoj këtë make-upin shumë të bukur që kam bërë dhe më pëlqen shumë. Për pjesën e buzës kam përdorur dy produkte fantastike që kam eksperimentuar sot mëngjes dhe është ke kalemi i Giorgio Armani, numri 9, nuk e di po shikoni ngjyrën, shumë e bukur. Dhe e bëra si bazë. Pastaj nuk kisha mjaftueshme e lumtur, thash japim akoma më shumë ngjyrë dhe dritë buzëve dhe mora këtë buzëkushin fantastik e Diorit, ka një ngjyrë jashtëzakon të bukur, tani këtu s'ka shumë dritë, dhe është numri 674, nuk e di për shikoni këtu, dhe këto dy produkte fantastike për këtë make-upin i mora te Cristela Cosmetics. Si ju duket? Pëlqen. Ika tani, se po më për taksi.